Grumbullimet e prindërve apo të gjyshurve në afërsi të institucioneve arsimore gjatë ditës së djeshme kanë shoqëruar të gjithë ditën e parë të shkollës. Të paktë ishin ata që kishin vendosur maskën, ndërsa distancimi fizik ka qenë i pamundur të ruajë në këto kushte. Probleme që për Adrianet u evidentuan nga vetë prindërit dhe gjyshurit. Mirë, por duhet jetë dhe më mirë, duhet kujdesi të jetë çik më i madh nga ana e prindërve, pasi shumica janë pa maska. Shumica janë pa maska dhe distanca është e pa respektuar, për mendimin tim. Çik i vështirë për shkak të epidemisë, po. Grumbullimi në masë i njerëzve ka çik problem. Gjithë janë, siç e shikoni edhe vetë, shumë ditë janë pa maska. Distanca nuk luhet. Vështirë është. Një viti pas akomësimor, që do tjetë shëgjëruar me problematikë, në veçanërisht të durës, pasohet e pandemisë të COVID-19, nuk janë të vetmet. Përmeti fundën të rrën pas një munges të seksuar të infrastrukturës arsimore, duke bërë që procesi të zhvillohet me turne, dhe duke kryuar jo pak vështirësi për prindrit për shkak të orare. Dita parë, si gjithmonë, është aq sa e mirë dhe e bukur, ka dhe vështirësi të vetë, aq më te për këtë vit që janë problemet e COVID-it. Dhe pasojat e tërmetit që tashi duhet me përballu në një shkollë, shumë shkolla. Problemi është që fëmit nga një shkollë që kanë qenë tashi mund t'i gjejmë në 3-4 shkolla, ku t'i gjejmë njërës në dispozicion që ta përballojmë këtë situatë. Do të thotë që t'heqim njërzit nga puna, atë meren me fëmit, t'i qojnë, t'i marin, kjo është vështësia. Mirë, po prapë është oraret janë të zgjatura, që më nuk përshtaten me oraret e punës prindërve, edhe kjo është një problem, shumë i vështirë, parësysh se nuk bien oraret. Po kështu, formulari i deklarimit që duhet të plotësohet çdo ditë, ku duhet të mësuar nëse janë apo jo të prekur nga COVID-19 dhe familjarët, është i pakuptueshëm për prindërit, që nëse janë mësues, urojnë që ky vit mësimor të jetë i mbarë për të gjithë. Formulari ma do menja që mund tjetë një diçka më të e për formale, jo shumë efektive. Po pse? Pse se më varët nga ndërgjegja ati që të deklaron, kur dhe aji nuk e di vetë që mund tjetë apo mund mos jetë me Covid. Pra aji gjithmonë njësët nga dëshira mirë që është i shëndetshëm, nuk ka problem. Kjo është si pas me, është një dokument, po nuk është shumë efektiv. Pak e vështirë këtë qartë të shkruajnë prindit e jordën, qartë të shkruajnë. Qartë të shkruajnë. Ata s'dinë, kjo është smurë, së është smurë, do vinë në shkollë, s'do vinë në shkollë. Kjo është e përditshme, pak sa e vështirë në duke. Akoma nuk e kemi plëcuar, shpresojmë na japim zyrat, të plëcojmë dhe shikojmë se çfarë, asë kemi idinë se çfarë është, se s'na kanë lajmëruar. Nuk e di, nuk më duket, sepse jo gjithë prindrit kanë atë kohën, atë formularit, ta plëcojmë për dita. Nëse, të shohim kohën, të shohim kushtet. Nuk e di, inshallah, uroj të jetë një vit i mbarë për të gjithë, po nuk e di.